Ministria e Shëndetësis ka njoftuar, ministria, kolegja ime Ogerta ka njoftuar që tashmë transporti publik mund të filloj dhe të operoj pasi është karën me vendim të komisionit ndalimi i këti shërbimi. Sigurisht ky shërbim që ndaluar për shkak të kushteve parandaluese për përhapjen e pandemisë, nga momenti që ekspertët thonë që tashmë mund të nisi ky shërbim, por besoj që dhe ekspertët janë nxitur nga kërkesa e lartë e të gjithë qytetarëve, të cilët tashmë kanë nisur që të frekuentojnë qendrat e punës apo të çojnë fëmijët në përkopshte dhe çerdhe, kështu që detyrimisht është dashur që ky transport të fillojë dhe të operojë. Kemi pasur kërkesa të ndryshme nga shoqatat e transportit, pasi është e vërtetë që pas disa muajsh të bllokuar dhe pa operime, impakti financiar në kompanitë e tyre ka qenë i rëndë dhe ne jemi konsultuar dhe kemi munduar në bashkëpunim me Ministrinë e Financave dhe sigurisht me Ministrin Ahmetaj, i cili ka përgjegjësinë e të gjitha paketave të rimëkëmbjes, të gjejmë incentiva të cilat do të mbështesin sektorin për të rihapur. E kemi thënë që një nga vendimet të cilat janë marrë është njohja e 100% nga 43% që ishte deri para pak ditësh e shpenzimeve për konsumin e naftës nga kompanitë e transportit të udhëtarëve publike pra. Në ndërkohë që gjithashtu kemi kërkuar dhe kemi dërguar pra ministrit të ri më këmbjes listën e të gjithë punojnësve të këtyre kompanive të cilët ne si ministri kemi kërkuar që duhen mbështetur me pagën mbështetse që janë dhënë edhe bizneseve tjera apo edhe punojnësve të tjerë të ndërmarjeve të ndryshme dhere mësot. Një nga pikat e tjera që kemi kërkuar është edhe mbështetja e pushtetit vendor në këtë paket incentivimesh që është përjashtimi nga taksat vjetore të pushtetit lokal pra deri në 31 dhjetor të 2020-s. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë patjetër mbështet dhe është detyre jona në fushën e përgjegjësisë që të mundohemi të akomodojmë këto kërkesa, sigurisht si pas mundësive edhe të bashkive, apo edhe të paketave mbështetse që qeveria shqiptare tashmë ka akorduar për të gjithë kalimin e kësaj faze kaq të vështirë financiare për shumë kompani edhe shumë shërbime. Megjithatë, duhet kuptuar që kjo është një situatë e vështirë për të gjitha palët dhe ne duhet ta kalojmë së bashku këtë, përmes një dialogu dhe përmes mirëkuptimit. Dua të shtoj gjithashtu që nesër, duke filluar që nesër dhe ne po punojmë edhe juve në kontakt nga Drejtoria e Transportit, Drejtoria e Përgjithshme e Transportit, ne pikërisht do të punojmë duke filluar që nesër që të gjitha linjat ato ndërqytetase, të cilat i përkasin si fushë përgjegjësie e Ministrisë së Infrastrukturës, por besoj që në njëjtën gjë do bëjnë edhe bashkitë, të fillojnë dhe të operojnë duke filluar nga data 24, vetëm se duhem edhe njëherë të themi atë që kolegja ime Monastirliu ka thënë dhe ka nënvizuar. Duhet të respektohen protokollet të cilat ne tashmë i kemi bërë publike, askush nga pasagjerët nuk mund të hypë në automjetet e transportit publik pa mask. Sigurisht duhet të ofrohen edhe disinfektuesët apo gjithçka tjetër që janë pjesë e protokolleve për parandalimin e përhapjes së COVID.